jep një informacion ushtria serbe ka pushtuar Bajram Corin. Dhe unë u habita, presidenti, kryeministri, ministri i mbrojtjes, shtabi përgjithshëm. Gjitha, u bënomi, u bënomi, u bënomi. Por ka dalë një herë, s'është bënomi për mua që jam këtu, jo për ju atje që ka ndodhur. Dhe Armand Merva ka qenë ai gazetari. Nuk e di ku është tani. Po, akoma këtu është. Nuk e di, po ai e ka bërë këtë gafë të rëndë, të trash shumë. I kam thënë atij unë kur erdhi momenti. Edhe e më nësimin telefon, ishte ora 6 e darkës, kështu, 18, si i thonë. I thëmë, ku je? Në detyrë, ta. I thëmë, mund të jesh në detyrë, ti për deri sa, serbet kanë pushtuar Bajram Corin. Sepse që pushtojnë serbet Bajram Corin, duhet të kalonin mbi ata trupa ku ishte nësim. Unë në dishim që ata trupa ishin aty, po të një më po bëjloj fjallësh, thjesht për të, për të caruar situatë. Edhe, a i thot, unë jam detyrë. Nuk je i thashu, prap, pak me tonë, kështu. Tha, nëse dyshon që nuk jam, hajde shikon. Një po me shku unë atje, duheshin 4 orë, minimum. Si të shkoj unë atje? Me shkoj unë atje në orën 12 natës. Së me intereson të s'kishin e vlerë. Jo, i thash, nuk po vi unë atje. Po nesër, se ke orën, ora 6. Nesër, kur vi ora 6, ti të mbijesh mund në syrë një serb gjallë. Që ta vërtetosh se ti ke qenë aty ku je. Në gjithë në orën 6, u bë potere madhe aty në divizion, kur erdhi Nasimi, bashkë me ty. Që zhurë ma, atë serbi të ke në borë, atë bje lartë, apo? Zdo me ma fut me mësu në hagë dhe mu. Në mërë, aty ke qenë ti? Po, po ashtë ti në që zume ajo. Po mirë, kur flishtë ti ma të serbin që e zunë të gjumi Nasimin, nuk ishë ti të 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 të